Xhamia e Haxhive Seli, që është ndër më të njohurat në Mitrovicë, është bërë rrafsh me tokë. Rënimi i saj ka filluar ditë më parë. Ka mbetur vetëm minarja. Ky objekt fetar është ndërtuar në vitin 1469. Edhe pse është rinovuar kohë pas kohë, Bashkësia Islame e Kosovës ka vendosur që të bëjë ndërtimin e një të re. Gjendjen e mirë ka pas, edhe lutë kanë kallë veç. Tash kanë xhamia e mirë. A gjëveseli me e ma që mja kjo. Shumë gjendje të mire ka pas, po që u... Ta shpëdoj me pri, e kam prish zi që po pojnë, a marojnë të reja, jo. Shumë interesant për duke të që e kam prish. Se një u të konë që shtot, i bishin ku pomë ma të që të u për që ta. Shumë, ta u konë me e ma shme. Ka 200 vjetë kjo që shumë.